Sot u mbajtën zgjedhjet studentore në Universitetin Katri Zeka në Gjilan, ku rreth 1000 student votuan për organizata studentore që veprojnë në kuadër të këtij universiteti, apo thënë në përqindje rreth 28%. Procesi zgjedhor filloi në ora 7 të mëngjesit në të gjitha qendrat e votimit në hapësirat e këtij universiteti dhe gjithçka shkoi sipas planifikimeve. Në këto zgjedhje të lira, Komisioni Zgjedhor kishte marrë të gjitha masat në mënyrë që i gjithë procesi të shkoj ashtu si duhet, me që mandati organizatës fituese fillon më 1 tetor dhe ishte momenti që tashmë kjo të vendoset përmes votës së lirë të studentëve. Por në këto zgjedhje, Unioni Studentor Pro-Europian USPE vendosën të bojkotonin procesin zgjedhor, ndërka sekretari përgjithshëm i këtij universiteti, Vagjit Sadriu, tha se kjo lëvizje studentore nuk ka bërë asnjë ankesë deri në momentin e procesit zgjedhor dhe tërheqja nga zgjedhjet nuk është e arsyeshme. Ata po bojkotojnë me arsye se gjoja se vjen shkelë sa procedura themi kështu lidhën me agendën, por të agenda ka qenë jo foj si komision, po foj ka qenë pikrisht e tyre, për arsye se kemi pas një ndarje të organizatës themi kështu në dysh. Jo në dysh, po një organizatë ka themeluar organizatën tjetër dhe tash naturisht i ka pas aty disa aspekte të cilat ka qenë dash të regulohen. Për shembull ka shkuar më së dy javë vit ata duke bërë ndryrimin e anëtarëve të parlamentit studentor, të këshilla fakultetet kanë vendosë ton kohën duke mbrojtur sjellur këto vendime për ndryrimin e pjesëtarëve të tyre për të sjellë ato opozita dhe ja ka marrë mjaft kohë, kështu që pak kemi vonuar në proces, por tek e fundit komisioni qendror zgjedhore përcakton vetë agjendën. Deri më tani ne si komision nuk kemi pranuar asnjë ankesë të vetme nga ana tyre, për e tyre përveç dy shqetësimeve të cilat i kanë shprehur në letrat e tyre dhe të cilat edhe ne ju kemi përgjigjur. Sekretari Sadriu tha se për këto zgjedhje janë certifikuar dy organizata studentore, USPE dhe Rinia Studentore, prandaj mbi këtë bazë janë organizuar zgjedhjet. Problemi qëndron se ne kemi certifikuar dy organizata, do më thonë të certifikuar janë dy organizata dhe nuk mundet ashtë kur fillon heqja zgjedhore paralelman se ne nuk të morëm pjesë në proces. Do më thonë është punë e krymi, janë dy organizata, po tjetë prej fillimit një naturisë ne nuk ishmi marë hapat me temë. Për të përfunduar këtë proces. Si pas sekretarit të këti universiteti, Vagjit Sadriu, nuk dihet nëse edhe votuesit e kësaj organizate kanë marë apo nuk kanë marë pjesë në zgjedhje, por se organizata me mëtej për vota do të marë mandati në tetor. Që është e votuesve nuk dihet e në bojko, se ka mësit dikush nuk pajtohet me qëndrimet të organizatet, ole se la ka marë pjesë në zgjedhje dhe i fiton vota, naturisht se do të mandatin do të marë për një tetorit. Edhe për kundër interesimit të televizionit tonë për të marë prononcimin nga organizata USPE, e cila bojkotoi zgjedhjet, ata nuk pranuan të flasin. Ndërka që përfaqësuesit nga organizata tjetër studentore, Rinia Studentore, thanë se presin rezultatet e këtyre zgjedhjeve dhe presin që gjithçka të jetë transparente dhe të shkojë në mënyrën më të mirë të mundur. Mandati për organizatën studentore që fiton në këto zgjedhje do të zgjas 2 vite, ndërsa i gjithë procesi zgjedhor i organizuar nga Komisioni Zgjedhor përfundoi në ora 19:00 me pjesëmarrjen e vëzhguesve dhe të angazhuarve të tjerë në këto zgjedhje. Të drejtë vote patën 3517 votues, student nga të 4 fakultetet e këtij universiteti, respektivisht Fakulteti i Edukimit, Juridik, Shkencave Kompjuterike dhe ati Ekonomik. Rezultatet preliminare do shpallen më 19 maj, kurse në bazë të rezultateve përfundimtare që do shpallen më 23 maj, do të bëhet edhe ndarja e mandateve, në proporcion me përqindjen e votave të cilat i kanë marë organizata studentore për parlament të studentëve dhe këshilla të studentëve të fakulteteve.